Bismillahirrahmanirrahim. Falënderimet, lavdërimet tona gjithmonë qofshin për Allahun xhallashanuhu, salatet, selamet, përshëndetjet tona e dërgojmë pejgamberit ton Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, familjes së tij, shokëve të tij të ndershëm dhe mbarë atyre që ndjekin rrugën e tij gjatë në ditën e gjykimit. Të nderuam xhamatli, të nderuam të shikues, vëllezër dhe motra, ju përshëndes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Duke lutur të madhën Zot për pranimin të duave, lutjeve tona, të çdo ibadeti në çdo mënyrë, në çdo formë që mundohemi të bëjmë gjatë këtyre ditëve të këtij viti. Me të vërtetë, këto kuvendet e ndriçme, të cilat i kemi quajtur ne dhe të cilat janë ligjërata javore për çdo të ejtë, pas namazit të jatsis, në xhaminë Sinan Pasha, në xhaminë Sinan Pashës, kuvendet bereqetshme. Po shohim këtu mosha të ndryshme, pra të njerëzit të cilët po vinë jo vetëm gjinisë maskullore, por edhe gjinisë femërore. Vazh Zoti që këto kuvendet tona, muhabetet tona të jenë shembull edhe për vende të tjera. Dhe gjithashtu në këtë sezon të dimit kur njerëzit humbin kohën në televizion ose në gjëra të kota, spaku është që bashk pas ibadetit, bashkërisht të rim edhe gjysë ore bëjmë muhabet dert e të shohim lafe sa i përket pra dinit fe Zotit. Prandaj të ndërum të lëshikuas dhe ju gjëmatli, sonte do të flasim për sprovat. Pse Zoti i sprovan njerëzit? Pse Zoti i sprovan muslimanët? A ka pas sprova edhe pejgamberi Muhammed a.s. Po pejgambert e tjerë, a kanë pas sprova e në sprovuar nga Zoti? Qka në thotë Kurani për sprovat, urtësit e sprovave, llojet e sprovave dhe shumë fjalë e muhabetit tjera për cilat sonte kemi ftuar në xhaminë Sinan Pashës në kuvend të ndriçme Hafiz Faton efendi Bytyqin për të na folur rreth kësaj teme, i cili është edhe imam në xhaminë Antalya. Hafiz, mirë se keni ardhur. Mirë se gjetë. Hafiz, pak kemi ndruar në këtë stilin e muhabeteve, pra edhe muhabet direkt me xhamat, kemi rast edhe që të na pyesin xhamati atë që dëshirojnë rreth temës, por në të njëjtën kohë është ligjërat e cila incizohet dhe transmetohet pastaj edhe në televizion, pra tash për tash është në televizion mbesa për çdo të shtunë. Hafiz, me të vërtet sot kjo fjala e sprovave, po thuaj se çdo njeri e dëgjon që thon valla po sprovon Zoti, jam sprovu me fjalë të shumta të cilat të ndëgjohen nga njerëzit. Çka do të thot sprova, pra çka nuk kuptoj me neve me fjalën sprov? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderimet, mirënjohjet janë për krijuesin absolut, Allahun. Atë falenderojmë dhe prej tij falë dhe ndjes kërkojmë. Përshëndetjet më të përzemërta zotëriut ton Muhammedit alayhi salatu wassalam ja dërgojmë familjes ti, shokve ti dhe gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Fillimisht falenderojmë Allahun që na ka bashkuar në një shtëpi për shtëpive të Allahut, ku i dëgjojnë fjalët e Allahut, mësojnë për rrugën e Allahut, se si duhet ndjekur dhe si duhet gjetur shpëtimin në këtë dhe në botën tjetër. Falenderoj për ftesën që ma keni drejtuar, lutem Allahun t'ju shpërblen edhe juve, që sa do pak së bashku të kontribojmë në mirëqenjen fetare tek populli ynë. Vërtet, njerëzit shprehen, Zoti na sprovon, edhe është e drejtë që këtë thënje ta shprehin dhe ta thojnë në jetën e tyre, sepse vërtet, Allahu na ka krijuar, prej ti kemi ardhe të kaj dhe të shkojmë, dhe se ne jemi qenje dhe robë të Allahut, dhe Allahu është absolut i lirë të veproj me robë të ti ashtu si që dënë aj. Inna Allaha jef'alu ma yurid, Allahu vepron atë që dëshiron, dhe nuk ka kush që i përzihet në veprat dhe punët e ti. Prandaj ne kemi ardhur në këtë dynja, nuk na ka pyetur askush. Shkojmë prej kësaj dynjaje, nuk na pyet kush. Dhe se në këtë botë kemi ardhur
që të sprovohemi, pra të sheh Allahu dhe ne ta dëshmojmë veten tonë se çfarë minerali jemi, a jemi ari, argjend, bronz apo çfarë jemi. Pra Allahu na sprovon me të mira që në pah në shprehje të vjen falënderimi dhe mirënjohja dhe na sprovon me vështërsi gjëra që nuk i pëlqejnë vetes tonë në mënyrë që të prej nesh të vjen në shprehje dhe në konsiderat durimi dhe sabri. Këto sprova, a vinë vesh të njerës të mirë, a vinë vesh të njerës të këqi, apo i sprovat i fshinë këtë njerëzit? Sprovat janë për gjithë njerëzit. Allahu në Kur'an thotë, Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allahu është ai i cili ka krijuar jetën dhe vdekjen në mënyrë që t'ju sprovon, t'ju fut në provim gjithë juve. Prandaj nuk ka dallim mes të mirit dhe të keqit, besimtarit dhe jo besimtarit, por sprovat do të vinë për të gjithë dhe se Allahu po ashtu kur than Kur'an na njofton duke thënë wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Ne thot pra ju drejtohet njerëzve, do t'ju sprovojmë të gjithë pa preashtim me të mira dhe me të këqija dhe se në fund ju do të ktheheni tek unë. Prandaj çdo njeri prej nesh është në shënjestër dhe se këto sprova me domos kanë më na godit, e për këtë arsye duhet të përgatitemi për këto ditë që do të na vinë dhe për këtë jetë që jemi duke jetuar dhe se rezultati e sprovave që na godasin, ne ose do të kemi sukses ose do të dështojmë. Ajo varësisht se si ne i trajtojmë dhe si ne i te i kalojmë këto sprova, qofshin të mira apo jo të mira. Hafiz, për gjatë kemi të folë për sprovat si si ligj natyrës, pra si ligj i caktuar nga ana Allah Gjellëshanuhu. Kur sprovohet dikush, njëve kemi dëgju shpesh herë ndërsa prej njerëzët të cilët nuk janë edhe shumë fetarë, thajnë, është si shkak i gabimeve që i ka bon jetën e vetë. A është e vërtet kjo diçka me fe? Ju thatë që edhe të mirët edhe të këqit sprovohen. Po Allah në Kur'an në ka njëftuar duke thënë, ma asabeke min sejjiatin fe min nefsik, wa ma asabeke min hasenetin fe min Allah. Gjdo e keqe që ju godet është si rezultat i veprave të ulta që i keni vepruar. Po ashtu edhe në ajete tjera Allahu na njofton kur thot dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Do të keqja është për hap fytyrë tokës si rezultat i veprave që ata që kanë vepruar. Prandaj besimtarit muslimanit i vjen sprova edhe nëse është duke vepruar mirë. Dhe kjo është sprovë për te. Mirë po, ati cilët është larg imanit, është me vepra të këqija, ajo vjen si në dëshkim dhe dënim për te. Prandaj gjunahet ftojnë dënimin, ndërsa shpërblimet e ftojnë sprovën që është pozitive me e pa, se sa është i përgatitur për të ballafaquar me këtë vështërsi apo me këtë të mirë, sepse sprovat nuk janë vetëm vështërsit, nuk është vetëm smundja, por është edhe shëndeti, nuk është vetëm varfëria, por është edhe pasuria, nuk është papunësia, por edhe puna. Prandaj, çdo e mirë, apo e keqe, të mirën që e gëzojmë, dhe të keqen që ne ballafaqohemi me të, janë sprova, sepse një gjë e tillë, Kurani na konfirmon shumë qartë edhe mirë, kur thot se ne do t'ju fusim në sprova me të mira dhe me të këqija. O bellau nahum bil hasenati wa sejiati, leallahum jërgjion, ne do t'i kemi sprovuar ata me të mira dhe me të këqija, në mënyrë që ata të kthelen, këndelen, t'i kthehen rrugës Zotit Gjellë Gjellalu. Për këtë arsye, ne jemi ata të cilët e dalojmë dhe e kuptojmë sprovën, se kur është sprovë për besimtarin dhe kur është një
keqe që kemi veprue. Pra nëse jemi në rrugë të mirë, në rrugë të drejtë, jemi duke vepru mirë, edhe sprovat na u kanë lëshu, s'po na nale natë ditë. Çka tregon kjo? Kjo është sinjal që ti je në rrugë të drejtë, mirë po nuk nënkupton që ti me shpëtu prej sprovës. Kjo nënkupton që Zoti po don ty me të ngrit, me të vlerësu, me e pa durimin, me e pa falënderimin prej teje. Në anën tjetër, nëse je në rrugë të keqe, je duke bërë gjuna, edhe të vjen më një herë dënimi, atëherë dije se e ke dhurat prej Zotit si dënim, sepse ke bërë të këqija. Afaz, ne zakonisht në fe din që kur të bazohemi diçka, kur të flasim, bazohemi në Kur'an edhe në hadithe. Përmendën disa prejeteve ku Zoti po tregon për sprovat. A ka dhe ajete tjera të cilat flasin për sprovat, jo vetëm që na ndodhin njerëzve, neve të thjeshtëve që jemi njerëz të thjeshtë, edhe pejgamberëve të ndajt Zotit, a ju ka ndodhur sprova të tilla? Po, a ka dhe thënjet e pejgamberit, hadithet të tija që flasin për sprovat në përgjithësi? Kurani është përplot ajete, sa që sprova me gjitha ato format, trajtat e ndryshme që përmend në Kur'an, thuhet se është mbi 37 herë është përmend në Kur'an, dhe Allahu na ka treguar se njeriu e ka krijuar për ta sprovuar. Sikur ti djalin tënd e çon në shkollë, e regjistron. Dhe ai ka më hyrë në provime, ka më mësue. Edhe në fund vitit ka më u provue se çfarë është. A është i suksesshëm, e merr notën e mirë, apo nuk do të jetë i suksesshëm. Edhe ne në dynja jemi si ata nxënësit në shkollë. Dikush është i mirë, në fund e merr librezën e për plot sukses, faqe bardh, por dikush tjetër ka më dështue. Përballë sprovës që ja e sprovon mësuesi i tij. E neve Allahu na sprovon. Kur'an për shembull Allahu thot inna khalaqnahu min nutfatin amshajin nabtalihi fe ja'alnahu samian basira. Ne thot e kemi krijuar njeriu prej një pike ngjitse që ngjizet e pas taj thot do ta sprovojmë. Fe ja'alnahu samian basira, dhe kemi krijuar të dëgjuarit dhe shikimin. Po ashtu në Kur'an gjejmë ajete tjera kur Allahu xhallahu xhelalu thot le tubelawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitab min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Nuk ka dyshim se ju do të sprovohoni tek pasuria juaj dhe do të sprovohoni me fëmijët tuaj dhe prej të tjerëve do të dëgjoni ofendime të ndryshme. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ma yazalu al-bala'u bil mu'mini wal mu'minati fi jasadihi wa fi malihi wa fi waladihi hatta yalqa Allah ma alayhi khati'a." Sprova vazhdon pa ndërprerje për besimtarin dhe besimtaren në trupin e tij, në pasurinë e tij, dhe tek fëmiu i ti deri sa ta takon Allahun, edhe në fund është i pastër. Po nëse kthehemi po ashtu tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai ka thënë ma yusibu al-muslima, besim muslimanin e godet lodhja, e godet smundja, e godet qoftë edhe një ferr i hyn në këmbën e tij. Thot edhe bën durim, Allahu do t'ja fshin me katet. Pra, Allahu do t'a falë prej më kateve që i ka vepruar, si rezultat këtyre vështërsive që a i ka hasë, qoftë lodhja, qoftë smundja, qoftë edhe një therë në kamën e ti ka hy, a i bën durim dhe duran, atëherë Allahu do t'ja falë më katet. Po nëse këthejemi tek pejgambert, Allahu që janë shambull gjithë, fe bi hudehu mu kutedi, pra me udhëzimin e pejgamberve ju udhëzoheni dhe jin le të jenë shembull për ju. Do të vrejmë shumë shembull Ibrahimi a.s. me Ismailin a.s. që Allahu e ka sprovue, dhe sprova njëra ndër sprovat më të mëdha është me fëmijët. Moshën e shtyrë Allahu ja ka falë atë fëmijë dhe në fund me e bo kurban. Dhe në fund wa fedejnahu bi dhibhin adhim, pasi që e ka dhënë provimin Ibrahimi alayhis salam, thotë ja kemi dhuruar një kafsh
madhështore, pra një dhe në fund pastaj thot inna hadha lahu al-bala'u al-mubin, kjo është një sprovë e qartë. Allahu e ka sprovuar pejgamberin edhe pse e ka dashur. Pra ne nuk nënkupton që vetëm Zoti i sprovon njerëz, i dënon ata të cilët nuk i don, ata të cilët nuk e respektojnë. Por njëkohësisht ai ja u çon sprovat njerëzve më të dashur. Kur e kanë pyetur pejgamberin alayhiselam kush më së tepër mi sprovohet, ai është përgjigjur dhe ka thënë pejgamberte. Kush pas tyre, ja Rasulullah, ka thënë ata të cilët ecin rrugës pejgamberve dhe kështu simbas imanit, simbas besimit që posedojmë, ashtu edhe do të sprovohemi. Nëse kthehemi te Jubi alayhiselam, është shembull praktik i cili i shërben dhe është një kodër për plot durim, cilën Allahu e ka sprovuar me smundje. Edhe na smundim, për shembullin e kemi e Jubin alayhiselam. Allahu e ka sprovuar shumë vite me këtë sprovë të madhe që është smundja. Megjithatë inna wajadnahu sabira, ni'mal 'abd. Thot, çfarë robi mirë ky qenka, pra për Jubin durimtar. 17 vite ka qenë i shtrirë prej smundjes. E ne sot kokasim edhe bërtasim, ndoshta një kokë dhimbje me pas, një dhëmë në dhëmë, krejt prizreni ose krejt, marim vesh që e kemi një smundje, a i 17 vite ka qenë, para me ndo. Gruja vetë një ditë për ditëve për i thëtë, o pejgamber i Zotit, o e jubë, pse nuk pelut Zotin shërim? Për i thëtë gruz vetë, po sa vite kam jetu i shëndoshtët, 17 vite, po sa vite jam i sëmur, 17 vite, e thëtë valaj, turpro me lutë Zotin, se 17 vite më ka dhënë shëndet e ta 17 vite sprov bëj durim edhe pak disa vite të arri 70 tjera smundje e ndoshta kam fëtyr pastaj mi ngrit durët edhe me kërku pre Allahot me më shëru. Pra ndë edhe në Kuran në kapitullin në Lëmbia Allahu kur në rëfen për Ejubin a.s. thëtë wa Ejubi i dhënë edhe Rabbehu enni mesën jatë dur mu më ka të godit kjo e keqe kjo sprov, smundje wa anta arhamur rahimin, nuk pa kërkon shërim, po i thot o Zoti je më i mëshirshëm prej të mëshirshmëve. Po ashtu në anën tjetër kemi Sulejmanin dhe Daudin që Allahu ka dhënë pushtet, u ka dhënë mbretërinë, u ka dhënë pasurinë, u ka dhënë shumë begati, që sepse edhe begatia është sprovë në vete, zatë njerëzit më së tepërmi sharrojnë edhe gabojnë edhe humbin kur janë në të mirat e Zotit. Ata fundosen aty. Ndërsa kur e godet me të keq, kthehet, bëhet pishman. Dhe për këtë kanë thënë dietarët se sprova me të mira është më vështirë se sa sprova me të vështira. Mirë po Sulejmani dhe Daudi a.s. ata ishin falenderus dhe minjohës. Wa laqad atejna Daudi wa Sulejmana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Pra ju kemi dhuruar atyre dituri, kemi dhuruar pasuri shumë të mira, por Sulejmani edhe Daudi a.s. ishin mi njohës, nuk e haruan Zotin për këto dhunti. Hafiz, tash po folet pra gjatë fjallëve tua, thatë që pejgamber të shumët, si që theksut edhe ju të mëdhaj edhe me emra, po edhe me punë cilët kanë bërë gjatë misionit tyne janë sprovu. Kur këthejmi të pejgamberi Muhammedi a.s. a është sprovu, cilat kanë qenë atë sprova ti, a kanë qenë të leta, a kanë qenë të rana, qka ka bo në rasit kërë është provu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pra qoftë në vetin e ti, ose edhe në familje, apo edhe në metin e ti? Po, deshte edhe aty të arritë, pejgamberi unë Muhammed a.s. normal që edhe ajo është sprovu si pejgamber tjerë, bile është sprovu shumë, në ditët e para, nana i kam dek, kam bet jetim, pa prindë, a ka sprovë më të madhe se sa mës me pas babën, mës me pas edhe nanën, për me qenë nën kujdesin e gjyshit e të agjës e kështu me radhë. Pra prej fëmiris ti ka qenë me sprova dhe vështërsi, sepse burat e mdhej, njerëzit e daluar, dalin dhe edukohen mbi vështërsi. Ata edukohen me sprova dhe bëhen të mdhej. Muhammedi a.s. ka kalu një jetë të vështirë, ka qenë i varfër, mirë po Allahu e ka pasuru.
O vajadaka ailan fa aghna. Ishe i varfër kur ishte në rini tande, mirëpo me martesën që e bëri me Hadijën radhiyallahu anha, që ishte biznesmene e pasur, ai u pasuru. Prej një sprove negative dolin katë anën pozitive. Pa ishte jetim, ishte i varfër, por edhe i pasur. Ishte edhe në pozit, ishte udhëhec i një shteti, kishte popull pas veti, kishte vështërsi me fëmijët e tij, kishte vështërsi me popullin e tij, të cilët nuk e pranuan e dim gjithë ftesën, mesazhin e Allahut xhallal xhelalu, saqë edhe e luftuan dhe thurën kurthe të ndryshme në mënyrë që ta mbytin. Pra derdi deri tek mbytja. Dhe gjitha këto janë sprova për Muhammedin alayhis salam. Ishte i gjallë, gjithë fëmijët e tij shkuan në ahiret, e ky ishte i fundit i cili shkoi në ahiret. Pra duke qenë i gjallë, gjithë fëmijët e tij vdiqën. E dim rastin me Ibrahimin, kur filloi me çajt edhe u mërzit Muhammedi alayhis salatu wassalam, edhe kur i tha, "Ky është rahmet, zemra jon pikëllohet, syri jon lëton." Mirë, për nuk themi ne vetëm se Zoti e ka dhënë edhe ai e ka marrë, dhe ne pranojmë me vullnet dhe dëshirë atë që Zoti ka caktuar, dhe ne jemi të pikëlluar o Ibrahim. Prandaj ishte në katër anë i sprovuar Muhammedi alayhis salam, që na shërben si shembull për jetën tonë, sepse edhe ne jemi rrugës tij, jemi në këtë botë, ballafaqohemi në me sprova të ndryshme, qoftë me fëmijët, qoftë me pasurinë, qoftë me jetën tonë, qoftë me punën ku punojmë, qoftë me kolegët, me rrethin ku ne veprojmë dhe lëvizim, vazhdimisht ato do të na ndjekin. Mirë po ajo që është në rëndësi, që ne me qenë vigjilent, syqel, vazhdimisht me i pas dy gjëra me veti, dy elemente, sabrin, nëse ballafaqohemi me vështërsi, dhe në anën tjetër me pas falënderimin. Ajaban li amri al-mu'min, është për çudi halli besimtarit, nëse godet e mira falënderon. Nëse godet e keqja dhe e vështira, sabër edhe durim bën, dhe gjithmonë gjendja dhe halli besimtarit është hajër. Hafiz, shembuj të mëdhaj të pejgamberëve që përmendet në mesin e tyre dhe Muhamedi alayhis salatu wassalam, pra kur dim tër ato mundime, lodhje të cilat i kishte para pejgamberllokut, po edhe pas pejgamberllokut derisa vdiqi. Po ku qëndron ai sekreti, ai urtësia, ose ku fshihet ai urtësia që Zoti i ka lënë sprovat? Cilat janë ato urtësitë që njerëzit sprovohen? Pse njerëzit sprovohen? Sprovohemi për shumë arsye. Njëra për arsyeve se Allahu përmes asaj sprove për dënë me t'i falë më katet. Thamë më herët, kur pejgamberi s.a.s. në ka informuar kur ka thënë besimtarin që e godet, qoftë edhe një therë kam, Allahu për dënë përmes asaj vështërsie që a i po hasë dhe po duran, mi a falë më katet. Prandaj, ne gabojmë gjatë ditës, gjatë natës, jetën tonë të përditshme, e për ato gabime na vinë këto sprovat që na bë të pastër. Dhe thamë hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur tha alaihi salatu wasallam se besimtarin dhe besimtaren vazhdimisht Allahu do ta sprovon në trupin, pasurinë, fëmijën e tij derisa ta takon Allahun dhe nuk e ka asnjë mëkat. Prandaj vjen sprova, njëra prej urtësive të sprovës është që Allahu më na pastru, Allahu më na gdhend pak, sepse ai po dëshiron që në xhenetin e Allahut që e ka përgatitur për besimtarët, me hyjnë njerëzit e pastër, pa asnjë mëkat. Dhe për të arritur këtë vijnë sprovat. Po ashtu sprova vjen më na njoftue dhe më na kujtue realitetin e kësaj bote dhe vështërsit e kësaj bote, në mënyrë që ti mu malën gjy për gjennet. Sepse këtu nuk ka gjennet. Këtu ka vështërsi, këtu ka smundje, këtu ka pleqëri, këtu ka probleme, këtu ka ilaqe, këtu ka spitale, këtu ka
e kërku vazhdimisht jenë vështërsi të ndryshme që hasim ne një jetën tonë përditshme. E gjenneti nuk I ka këto probleme. Pejgamberi e selam ka thënë në gjennet, ka rini nuk ka pleqëri, ka jetë nuk ka vdekje, ka lumturi nuk ka fatkeqësi. Prandaj, këto të mira, dynja nuk ekzistojnë. Prandaj, vinë sprovat, më na bërë këtë dynja pak, më na largu prej shpirtit tonë që ne e fusim mbranda dhe e dashurojmë shumë, vinë këto problemet edhe të kujtohet gjennetit, të kujtohet ajo që ka përgaditur Allahu Gjellë Gjellalu për njerëzit e dëvotshëm. Prandaj, këto janë disa prej urtësive të shumë ta që Allahu Gjellë Gjellalu për dëshiron për mes provave edhe me nazgjue edhe me nalargue edhe nga gjunaj. Dhe është ta ne veprojmë një të keqe edhe kemi bërë tradit dhe shprehim jetën tonë dhe së është punë mu largu prej saj. Vjen një sprov, vjen sprova edhe ti largohësh prej asaj të keqe. Për shembull, disa njerëz për fat keq e kanë alkoholin jetën e tyre të përditshme, si pjesë të jetës së tyre, nuk mundën më dal. Mirë, por kur shkon te mjeku atje, shkon I bën analizat, vallahi thot ti duhet më largu. Se Zoti ka thënë para 1400 viteve, largohu prej alkoolit, po ti s'ke marrë vesh 1400 vjet. Tash prej mjekut kemë marrë vesh, ja largohesh prej alkoolit, ja ecësh smundjen e ki. Edhe ky largohet, pra vjen sprova, e kjo e keqe, kjo e smundje, dhe ky largohet prej një të keqe të madhe. E kështu me radhë, pra, janë urtësi të ndryshme, të lloj-llojshme, që dietarët I kanë përmendë për libra tyre, mirë po unë mjaftova vetëm me këto të ri. Afëz, pa dyshim që dikush për gjematit do të pyste, për shemëll, kur të provohëm, ai muslimanit që kanë dëgju ligjërata, që kanë lexuar Kur'an sa do pak din çka të bëj, din si të cilët. Po cila do të ishte këshilla juaj e fundit për sonte në kuvendet e ndritshme që kur sprovohet njeriu, çka të bëj, çështë cilët? Po nëse I kemi sprovat e mira të ambla, tash po pim kani kafe këtu në fund do të më thonë elhamdulillah. Po flejmë rahat, do të më thonë elhamdulillah. Po hajmë ushqim të mirë, dhe të më thonë elhamdulillah. Po I grajmë një kjerit të mirë, e kemi një telefon të mirë, dhe të më thonë elhamdulillah. Pra të mirat që ne I kemi, dhe të më falenderu Zotin, pa ndërprerë. Mirë po kur na vinë këtë pak më atë fështira, si kur këtë dimri, kur vjen më atë acarin e ti, atëherë duhet durim. Më armatos me durim. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Edhe jo rastisht në Kur'an ka thënë: "Wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiri as-sabirin." Ne do t'ju sprovojmë me uri, me frikë, do t'ju sprovojmë kur të vdesin anëtarët e juaj të familjes, do të mungon prej pasurisë suaj diçka, në fund thot, jep ju myshde durimtarve. Prandaj këto dyja nëse I kemi, ne e te I kalojmë provimin e kësaj dynjaje para Allahut, dalim faqe bardhë. Mirë, por nëse nuk e kemi durimin kur sprovohemi me vështërsi dhe nuk e kemi falënderimin kur sprovohemi me të mira dhe begati, atëherë normal që do të dështojmë. Prandaj këshilla ime e fundit, mesazhi im I fundit është që ti përçafojmë këto dy cilësi dhe ti praktikojmë jetën tonë të përditshme që sa herë që na duan ne ti kemi në jetën tonë, durimin dhe falenderimin. Hafez, unë atë që ka pata mendën, pra ta mbajmë atë mbulimin e temës, sa do pak, pra ju pyta, po nëse ka dikush për gjematlive, këtu që janë në gjami, të pysin rrëth temës, atëherë mund të pysin hoxhën, ashtu që jemi bashkarisht sonë të këtu edhe të përfitojmë nga fjallët e hoxhës. Atëherë, Hafez, Kuvendet e ndryshme sonte, emisioni I dytë, ligjërata e dytë, shpresojmë tek I Madhi Zot që këto ligjërata të vazhdojnë deri në këtë vit të vazhdojnë seria ligjërata deri kur të na vjen atëherë sezona e verës kur nuk rrihet, njerëzit kanë qef, bëjnë dëshira tjera, punë tjera. Është kjo koha e dimrit ku njerëzit më shumë ti
kanë nevojë për muhabete, ashtu që kemi kanë përpara për shkak të për oda kemi nejt. Mas jacis ose mas darkës kemi thënë hajde se po mlidhemi, e tash spaku të shfrytëzojmë këto kuvende të ndërhiqme, të shfrytëzojmë këto xhami, këto muhabete sepse janë për të mirën tonë, janë për të mirën e gjithëve. Të falenderoj edhe një herë në emër gjithë xhamatlive që sonte janë këtu, por edhe në emër shitull bashkisë tonë në prezencë cilës është organizatore e tërë këtyre ligjëratëve, dha zoti që të komi edhe netëve tjera në kuvende të ndërhiqme. Të ndërhiqme xhamatli, shpresojmë që të takohemi javën tjetër. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Faleminderit.